Shkolla e kuqe në Tiranë përfundoi rikonstruksionin e plotë të saj dhe do të jetë gati në 11 shtator për të pritur nxënësit në vitin e ri shkollor. Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, tha se me rikonstruksionin dhe ndërtimin e shkollave të reja, brenda mandatit të tij të parë, do jepet fund mësimit me dy turne në Tiranë. Ne ndatën 11 shtator hapim këtë shkollë të kuqe, totalisht rinovuar dhe besoj që ajo që është më e rëndësishme, Hoxha Tasim, totalisht e re, vetëm dy rrugë më tutje, me 4 kate, me 27 klasa, më vjen mirë që kanë filluar regjistrimet edhe për Hoxha Tasimin, cilët momentalisht po ndodhin këtu derisa të hapet zyrtarisht shkolla. Sipas Veliajt, mësuesit më të mirë të klasifikuar në portal po shpërndahen në mënyrë proporcionale në çdo shkollë të Tiranës. Dhe për këtë nuk do të jetë nevojshme që prindrit të insistojnë të regjistrojnë fëmijët aty ku ata mendojnë se është shkolla më e mirë, duke të kaluar kapacitetet. Veliaj paralajmëroi dhe sanksione për drejtuesit që pranojnë të regjistrojnë fëmijë jashtë kapacitetit. I kam kërkuar drejtoreshës edhe kolegëve të darit që të mos të kalojnë kapacitetin e regjistrimeve, në dukje, duket sikur po ndihmon një prind i cili po të përgjirohet këtë derë, thotë aman futet edhe fëmijën tim. Në fakt po shkatron dhe 80 fëmijë të tjerë që tashmë janë regjistruar, për sa kohë që në këtë komunitet dy rrugë më tej ne kemi një shkollë të lirë. Ndaj dhe besoj që do të vendosim një sistem dhe sanksione nëse kemi drejtues shkollash, të cilat për të bërë qokat e vogla tipike shqiptare, nga cilat ne nuk shkputemi dot, shkatrojnë fakt të ardhmen e një brezi të tërë. Kryebashkiaku tha se pas aksionit të mbledhjes së taksave ndaj pikave të karburanteve, janë mbledhur 3 milion dollar, që janë pothuajse sa dy shkolla të reja. Ndërsa u shpreh se bashkia ka akorduar 3000 bursa për nxënësit me të gjitha notat 10.